Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show. Mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Po të lexosh historinë e Shqipërisë, ndoshta nuk gabon të thuar që në të gjen më tepër tradhtar se sa heronj. Dhe ne sonte në këtë studio do të merremi pikërisht me ata që janë etiketuar vit pas viti si tradhtarët e Shqipërisë. Do të shkojmë thellë në histori për të ardhur deri në ditët tona. Do të flasim për këtë etiketim të tradhtarit, ndoshta duke e vënë në dyshim diku apo duke arsyetuar diku tjetër se pse personalitetet caktuar apo personazhet caktuara historike e kanë marrë këtë etiketim. Për të folur sonte për tradhtarët e Shqipërisë, kemi të ftuar në këtë studio Nevil Anikën, historiane. Mirëmbrëma, mirë se erdhi në studio. Zonja Anika. Kemi gjithashtu zotin Plum Xhufi, historian. Mirëmbrëma, mirë se erdhi në studio, zoti Xhufi. Është me ne sot Artan Lame, publicist. Mirëmbrëma Artan, mirë se erdhe sot në Top Show. Së fundi kemi dhe dy vëllime të botuara me titullin Medaljet e Shqipërisë, ku është historia, besoj, e medaljeve të shtetit shqiptar dhe natyrisht personazhet që i kanë marrë këto medalje. Një pjesë e tyre pa diskutim ka dalë tradhtar tashmë. Janë quajtur dhe ata tradhtar. Me ne është gjithashtu sonde dhe Ardian Klosi, publicist, natyrisht me një interes goxha të madh për historinë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në studio, zoti Klosi. Mirë, në fakt ndoshta po të shtyhemi larg tradhtarët e parë, mund i gjejmë tek ata dy vëllezërit e mëdhenj në Shkodër, të cilët tradhtuan vllajën e vogël duke i treguar sekretin e murimit nuseve të tyre dhe fatin e psoj Rozafa pastaj që i vuri dhe emrin Kalas Shkodrës. Por ne nuk do të shkojmë kaq thellë, do të afrohemi pak, megjithëse do të mbetemi në mesjet, do të flasim fillimisht për tradhtarët e Skënderbeut. Le të ndjekim një material të përgatitur nga gazetaria jon Albana Nexhipi dhe kthehemi menjëherë në diskutim në studio. Gjatë historisë së Shqipërisë, betejat për një qeverisje sipas ideologjisë e interesave të prisit lider kanë ndamkosur me vulën tradhtar të gjithë ata që janë kundërvënë apo rebeluar këtyre ideologjive. Periudhës së Skënderbeut, historia njeh tri tradhtar: Mojsi Golemin, Gjergj Balshën dhe Hamza Kastriotin. Pas azgjësimit të forcave të Muzak Topis në Berat, si dhe duke gjykuar si të bashkëprezë vazhdimin e mëtejshëm të luftës kundër Osmanit, të tregta bashkëpunëtor të ngushtëtisë zgjodhen të kalonin në anën e perandorisë. Historia zyrtare shkruan se Mojsi Golemi largohet fshehurazi nga territoret e tij drejt atyre osmane dhe rikthehet si kundërshtar i Skënderbeut në krye të një ushtrie, me të cilën Sultan Mehmet i II synonte të jepte goditjen përfundimtare Gjergj Kastriotit. Por një gjë e tillë nuk ndodhi. Trupat osmane munden dhe disa muaj më pas Mojsi Golemi rikthehet i penduar, duke fituar me pendimin e tij, faljen e Skënderbeut si dhe rikthimin e pronave që ai i kishte konfiskuar pas largimit. Janë vite kur Skënderbeun e tradhtojnë edhe dy niprit e tij, Gjergj Stres Balsha, djali i motrës, dhe Hamza Kastrioti, djali të vëllait. Por asnjëri prej tyre nuk e pati fatin e Mojsi Golemit. Për shitjen e fortesës së modrizës Tuzhjve, Skënderbeu e burgos Gjergj Stres Balshën me burgim të përjetshëm, ndërkohë që Hamza Kastriotin të kapur mes robërve në fushën e Ujbardhës, ku kishte ardhur për drejtuar ushtrinë osmane kundër tij, e nis drejt burgjeve të Italisë. Historia thot se drejt kësaj tradhtie dy niprit e Skënderbeut mund t'i ketë shtyrë edhe humbja e shpresave për të qenë trashëgimtar të Kastriotëve. Me që më 1455, Skënderbeu bëhet mediar. Por nuk sqaron as pak pse në ndryshim nga trajtimi që i bëri Mojsi Golemit, ai zgjodhi të trajtohej kaq i ashpër me familjarët e tij. Në fakt, unë dia vetëm dy, dia Mojsi Golemin edhe Amzajnë si tradhtarët e Gjergj Kastriotit. Shtohet edhe Gjergj Stres Balqa. Kanë qënë tradhtarë këta, Artan? Jo, do doja që për para, si që 4 dita e këti emisioni, kemi bërderë të tjetër këtë, të bëjmë një sjarim për para, që gjithë më thënë tradhtarë njerë. Do dhe unë gjykoj që tradhtia lidhet me që të tradhtosh duhet të kesh dhënë një fjalë morale ose të kesh një përgjegjësi morale ose ligjore. Morale është kur rendes ke shtet.
është rrethi morale. Ndërsa në momentin që ekziston një shtet ndaj cilit i bën një betim apo merr një funksion caktuar, tradhia e atij, aty elementi, aty betimi, aty kemi të bëjmë me tradhi ligjore dhe që hyn dhe mekanizma të tjerë. Qose për tradhin morale kemi vetëm si, si të vjen turp, për tradhin ligjore kemi dhe deri ke muri dhe litari. Shko ke muri dhe ose hip këtu për hip për në litar. Madje madje, se dhe po, po më kujtohet, për tradhi është litari, jo pu, jo pushkatimi. Varja në litar, ushtaraku që tradhton ose dezertori, nuk i jepet asë drejta për të pushkatuar, madje ose është me pushkatimin në shpinë ose është me, me varin litar. Nëse mos e bëjmë, mos e çojmë deri këtu se fillojmë të merrojmë dynjan. Ndërsa momenti që s'ke shtet është shikë vështirë të thuash, e para është vetëm çështje morale dhe e dyta është cili është autoriteti që ta ka dhënë pushtetin ndaj cilit njerëzit duhet të betohen. Kjo është pyetje që shumë e vështirë edhe për përgjithësi dhe për më tepër në atë periudhë. Ata kanë qenë komandantë të cilët ishin në urdhrat e Skënderbeut. Një lloj kuptimi ishin është një lloj betimi, është një lloj bese personale midis njerëzish. Pa diskutime me këtë nuk dua të rishkroj historinë, sa ai duhet tani të thonë që bo bon ai na nxori këta burra të mirë. Le ti lëm atje ku janë, rehat ose e zgjidhin vet atje lart ku janë, diskutojnë me njëri tjetrin dhe thonë e kanë sqaruar tashmë kanë 500 vjet. Po por ama duhet të sqarojmë këtë dhe që edhe njerëzit ta kenë të qartë këtë element, që është shikë e vështirë të ndahet çdo më thën tradhtar. Edhe edhe ku fillon dhe ku mbaron tradhtia. Dhe nëse për njëri mund të jesh tradhtar, për një tjetër mund të jesh hero. Do në është gjithmonë relativizuar. Që dhe për të njëjtin njerëz, për të njëjtin njerëz në momente të ndryshme, i herë je tradhtar dhe herë je hero. Pa dashur të dal nga koha e Skënderbeut, dhe nuk po më hy fare ke një kohë tjetër e jona, po ajo që një rast që mbahet par excellence janë pushkatimet që bënin austriakët gjatë luftës parbotërore italianëve që ishin ushtrinë e tyre. Pra, krainat italianë që ishin ende pjesë të Austrisë, ata dezertonin sepse konsideronin veten italian. Dhe jo në lindje dhe jo austriak, këta i pushkatonin sepse i konsideronin si dezertor dhe tradhtar të perandorisë. Hajde gjeti tani këta, janë tradhtar apo si janë tradhtar? Për kombin e tyre si janë tradhtar, për shtetin e tyre janë tradhtar. Do të thënë është shumë e vështirë të ndahet ku fillon njëra e fillon tjetra. Ardian, janë në rastin e këtyre. Në qoftë ndalemi pak e këta, janë në çik raste të ndryshme. Hamza Kastrioti, nipi Skënderbeut, ishte ndër të parë, ishte në ata 300 burra, thotë Barleti, që morën krujen. Domethënë ishte që në fillim në kryengritjen e Skënderbeut. Dhe kemi një tradhti tipike, natyrisht nga këndvështrimi i Skënderbeut, pastaj i Barletit, dhe gjithë hyni në tekstet e historisë, ku diun. Dhe shkak duket ky ka qenë që mtonte, pretendonte të merrte si të thuash trashëgiminë e Kastriotëve, mbasi të kishte thyer Skënderbeun. Interesant është rasti i Mojsiu të Dibrës, i cili tregohet në dy mënyra pak të ndryshme nga historiografia. Barleti jep shembullin e tradhtarit tipik, që pasaj përpiqet të sulmojë Skënderbeun dhe dështon dhe i kërkon falje dhe Skënderbeu e pranon faljen e tij. Kurse Gjon Muzaka, Giovanni Muzaka, tregon ndryshe në kronikën e tij. U thotë që Skënderbeu këtij fisniku, që ishte nga dera e Aranidëve, i mori pronat. Mori shtetet e veta, thotë ai me të folën. Po, domethënë jo mbasi ky iku e Kodion, po ja mori që përpara. Ja mori më përpara. Ja mori dhe ky ishte u ndje shumë i fyer, kupton, në sedrën e tij për fisniku, sepse duhet ta dim që në atë kohë nuk kishte Skënderbeu me këta, si thua, si fisnik marrëdhënie vasaliteti, ëh? Kjo ishte një pari në barabartë. Ishte një aleancë ushtarake, po, ku ishte zgjedhur si krye komandant. Dhe pastaj, thot Muzaki, Skënderbeu i bëri ftesën që të kthehet përsëri tek ai. Pra kemi një rrëfim një çik të ndryshëm nga Barleti. Megjithatë, kjo nuk ndryshon shumë në faktin që dhe kjo mund të konsiderohet tradhti ose një rast tjetër që për Barletin është tradhti natyrisht ndaj interesave të kësaj aleance të madhe të krishterë, rasti Balaban Pashës. Po Balaban Pasha është i islamizuar qysh herët, kupton? Bile ka qenë hero qysh në ato kohë.
Lumi mund më korrigjon që ose ashtu, po është ndër për shembull të parë që ka hyrë në 53-shin në rënien e Konstantinopolis. I biri, i nipi, përsëri komandant në zë të sultan, Mehmeti II. Tash si duhet konsideruar ky? Dhe nuk ishte vetëm ky, ishin të shumt fisnikët shqiptar që ndruan fen dhe kaluan në anën e Osmanëve. Për arsye të privilegje, për arsye të një, si thua, jetë më të siguruar. Në Skënderbeu ishte kryengritje perpetuum. Pra, dhe arrim puna që nga diku nga fundi, nga 67-a, siç thot një proveditor Venedikas, atë kanë braktisur gjithë komandantët. Pasi gjendja u vështirësua jashtë masë, dhe Skënderbeu për shkakun mbante peng nga komandantët e kështjellave të tij, u merrte fëmijët ose grat i ka çuar në Itali tek në mbretërinë e Napolit. Po, në mënyrë që të mbante së, në këmbë ushtrinë dhe këta komandant. Pra, në qoftë se ne do bëjmë lista, janë jashtëzakonisht gjatë, listat e tradhtarëve të Skënderbeut, por natyrisht pasaj historia, Barleti, të gjithë u vuri damkën këtyre Balaban Pashës, Hamza Kastriotit dhe këti nipi tjetër. Duket një nipja ka prerë kokën me dorën e vetë, apo jo? Në 66 ose 67-ën, po? Në fitoren e tij të fundit, Skënderbeu. Ta kthej në planin teorik, siç e filloi Artani, besoj kjo do të ishte më e vendit në këtë batut të parë, si thuash. Fenomeni tradhtia bashkë me tradhtarët, sigurisht është një tradhtia, është një kategori morale, tha Artani, pasaj u bë dhe juridike. Gjithsesi bën pjesë në atë qarkun e veseve, jo të virtyteve. Dhe si e tillë, tradhtia është dënuar në të gjitha korat dhe nga të gjitha popujt, edhe nga shqiptarët. Ka qenë shumë e ndjeshme ke shqiptarët kjo djenja, frika, ankthi i tradhtisë që më së hershmi. Dhe më kujtohet një episod i një shqiptari nga këta që ikën mbas rënjes së Krujës në Itali. Gjë e parë që bën, bjen konflikt në pazar me italian, natyrisht jo për çështje, për atë nga ato çështjet që quhen sot kështu, çështje dopta, dhe e vret italianin dhe në momentin e vrasjes, i ngul thikën, i lëshon shprehjen tradhtar edhe diçka tjetër mbrapa. Pra, tradhtar, si ishte rasti për tradhtar, absolutisht aty, por kjo tregon që ka qenë një ankth çështje e tradhtis. Ishte çështje e rëndë. I shumë e rëndë tradhtar dhe pikërisht vi te statutet e Shkodrës, pasaj në aspektin juridik. Në statutet e Shkodrës, që është një dokument juridik i shkëlqyer, apo jo, që në bas cilit vetë qeverisë e qyteti Shkodrës, si një qytet shtet, po themi, në mesjet, këto statutet nga viti 1340, ka një nen të veçantë për tradhtin. Tradhtin ndaj dheut, ndaj qytetit, që në atë rast. Dhe ishte dënimi më i rëndë, i vetë një rast ku dënohi kundravajtësi me prerjen e kokës, me humbjen e kretë pasurisë, dhe në rast se arrinte të ikte me ndalimin që të kthehej në atë dhe, në Shkodër, pra, për gjithë jetën. Dhe kujtoj që raste tjera vrasja, për shembull, dënoi me tet hiperpera diçka e tillë, kurse tradhtia dënoi në mënyrë nuk ishte shpëtim në mënyrën më të rëndë. Tani po dhom të bëj një provokim këtu? Urdhëro. Ëh? Të bëj pak Albanin. E do dalësh si ke punë besës. Jo, ndoshta siç është sot legjislacion që krimet që janë më të zakonshme dhe më të përhapura kanë një politikë penale që i dënon më rënd që ato të bëhen më të rralla. Nëse ne bëjmë me një tendencë rraftare, mos kish një tendencë që ishte shumë e përhapur si fenomen dhe duke dënuar rënd pak sonë. Mua më intereson që po edhe si provokim edhe si pyetje realisht. Kjo lloj tradhtie, domethënë tradhtia ndaj vendit dënoi në mënyrë kapitale. Kjo nuk është në një rrese. Edhe sot, apo tradhtia dënohet, sot jo në mënyrë kapitale, po dikur dënohet, apo e para 20 vjetësh, me vrasje, me ekzekutim. Jo, flasë edhe tani, gjithësësi. Tani problemi është përse në këtë mjedisin ton, tradhtin, kush e ka ushqyer, dhe këtu do bëj një reflektim, kështu historik,
se do të thosha sepse ky vendi jon ka qenë disi përgdhelur, jo për meritat veçanta, po për arsye geopolitike. Ka qenë në kone mesjetës shumë i kërkuar, joshte njëkosisht në të njëtën kohë disa shumë, si thua që kërkues, pushtues, ata që ne i quajmë pushtues tuaj, të cilët gjën e parë që bënin, joshnin elitën politike, po themi. Elitën politike të kohës, dikë e joshte Turku, dikë Bizantini, dikë në të njëtën kohë Napoletani, apo Venediku, apo Spanjoli, apo Sërbi, apo Grekus, po themë se nuk ka qenë një organizuar, si thua që si fuqi në këtë kohë. Kështu që edhe kjo është natyrisht një arsye që ne kemi në nivellet e larta të shoqërisë shqiptare, kemi raste tradhtisht sensacionale. Pra, ka pasur një joshje nga jashtë, ka pasur joshja vinte natyrisht, sepse kishte tradhtia është gjithmonë në periudhën tradhtia, shiko, ka tradhti ndaj gruas, ka tradhti ndaj shokut. Ka tradhti ndaj partisë, se i kam dhënë besën. Ka dhe tradhti, kam bërë një betim, është tradhti partisë shtore. Ne themi tradhti ndaj gruas së Gjermanisë. Tani thot për shkak të mashtrimit, mashtroi grua. Mashtrimi i tradhtisë ku do të bëjë? Ku është bërë? Jo, më vërtet pëllum, ndaj kujt tradhti? Tani ti e the një gjë ndoshta të shpëtoj, që në momentin që krijohet shteti kombëtar, strukturë. Atëre vinë ca vlera të tjera dhe tradhtia, ajo niveli më i lartë tradhtisë është ndaj adhevt, është ndaj kufive, ndaj integritetit, apo jo? Absolutisht dakord. Kjo është tradhtia në kuptimin modern, por kjo nuk është e thënë që nuk ka vepruar edhe në kohën e Skënderbeut, ne po flasim. Po themi Skënderbeut jam dakord, po themi është jo. Jo, në rregull, në rregull. Është tradhti ajo e Hamzait, jo ndoshta Skënderbeu e meritonte atë tradhti, nuk po them apo të ati tjetëri të Mojsi Golemit, mund të meriton dhe, për problemi është që e parë nga perspektiva historike, tani ne shojmë nga larkë. Ne shojmë që në atë moment historik, kishte një konvergjencë historike gjithë trojet shqiptare, që që ajo e një mobilizimi maksimal në luftë kundër një pushtusit huaj, i cili rezikonte historinë e këti vëndi, apo jo, formimin e ti historikë. Rezikonte të akthente në një rjedhën historike, një drejtim tjetër. Kurse... E vështrimi, këndë vështrimi sotë. Herë shumica e fisnikëris vajti me Osmanët. Dhe jo, shumica e fisnikëris, përfshirë dhe Skënderbeun, këtë vlerë që unë po e them, e ka thënë në mënyrë të qartë dhe vetë Skënderbeu, apo jo? A i tradhtoi sultanin. Këto që unë po them. Tradhtoi vëndë vetë, njështë e vajti me sultanin. Jo, është i vogël kur vajti. Atë se dimë, kështu që në këtë aspekt një individ i cili la, si thua, një moment, u kthye në një moment tjetër me një pushtues që ishte përbënte në atë kohë rrezikun më të madh të Shqipërisë apo dhe i kundërvihet, si thua, tendencës që ke tendenca e përgjithshme dhe si thua, e mira, virtyti kos që lufta bashkimi në luftë kundër makar edhe me princër tjerë jashtë Shqipërisë, qoftë në Europë, qoftë në Ballkan, kundër pushtuesit më të rinë. Ai që i kundërvihej kësaj tendence dhe kalonte në krahun tjetër, ai natyrisht në këtë gjykim jo sot neve, po dhe në atë kohë gjykuar si tradhtar. Dakord. Po në rast se flasim jo për Hamzain apo për Mojsi Golemin, po flasim për një, të themi, prijës, një princ të asaj hapsire që vendoste të bëj vasal, do më të kalon dhe vasalitetin e sultanit. Ky, ishte tradhtar? Kujt? Po pra? Tradhtar kujt? Tani, shiko, këtu është... Dhe kishte, ndërkohë që Skënderbeu lufton dhe kishte prisa tjerë që kishin pranuar vasalitetin. Është problemi sovranitetit kufizuar pasaj, të cilin edhe sot e pranojmë, apo nuk jemi plotësisht kundër, ka pas dhe atëre shkallë për shkallëzime të ndryshme, i kishte sovranitetin. Natyrisht, dhe i ati Skënderbeu të plotës. Ne 50 vjetë më mbas, ose 100 vjetë më mbas, si quaj mas pak traftarës e të shqitur ose këshu, fisnikërin shqiptare, tash më të islamizuar.
Janë... Si, jo, ndoshta dhe bashkosit e tyre, në shtetasit e këtyre fisnikve, thonin, falemderit i thonin, sepse këshuna u shmang luftas. Pra, i shikon të atë shpinë e vetë, atë kasohën e... Edhe një fuqi ekonomike, fuqi ushtarake, kohës... Osmanët lumbun e kishin marrë dhe verion, bile kishin marrë që 1417, 1400 kishin marrë Vlorë, në kishin marrë Beratin e... Qarë ishin ata... Nuk duhet harojmë që Berati, për shumë, ishte vetë qyteti që u kundërvu Skënderbeu, sepse thanë, ne tani e kemi të situatë në Turqit. Jo, ne përna pushton. Thanë, kemi situatë, paguajmë tributin, këtyre qyteti është në regullë, po vjen këtë pos djetë shëndodhe, po rëmujra, këshu, pra, ndjeshin ndoshta, nuk dua asnjë mënyrë të përmbys historinë, por... Të gjithë po të gjykojmë nga 500 vjetë më brapa. Unë dua thjesht që të gjykojmë nga i qytetari i Beratit, që kishte një shpi, që paguan ato tributet këtë turqi dhe isha rregull. Dhe që zbonde të shkonde në jam rregull, thosht, e tani do vi kë, jo po nga ka rrethuar, jo po se kë po bën Shqiprin, aman, thosht, më linë rrat, jam mirë unë këtu me këta. Dhe shumë e vështirë të dalim bi këto, të kryosh një, dalish nga epoka. Dhe të gjykosh me syzat të më vonshme. Jo, nuk po njëri të dali nga epoka. Dhe të gjykosh me syzat më vonshme, shumë e vështirë. Gabimi jon ka qenë ky që ne kemi gjykuar me sytë e sotëm, me mëndjen e sotëm, çfarë u bë, ka qekuj më përpara. Dhe shkuam i prishëm varin këti, Balaban Pashës, se ishte tradhtar, dhe i prishëm varin. Prishjet e varreve i kanë qenë një... Po për këtë prishëm, se i quajtëm tradhtar. Një keqe, jo, janë prishëm dhe varre të tjera, po mos heronjve. E, kemi prishur shumë. Problemi është që historiografia shqiptare, këse që tha edhe Plumbi pak më përpara dhe ti e përmënde pak, nocioni tradhti, fjala tradhti, në fakt ne si shqiptare përdorim shumë shpesh këtë, atë që përmëndi rastin që është më tipiku. Në fakt... Kemi dhe në himnin komtar. E kemi, e kemi. Kush nga e largohet. Sepse, ndoshta është diçka që duhet studuar, jo vetëm nga historianët, por dhe nga studius të shkencave të tjera të mëndjes njerëzore, sepse mos mirënjohja, më thënë, të qënit mos mirënjohjës, është një lloj tradhtie, ndaj ati që të ka bërë diçka, ose të ka përkraur. Problemi i Hamza Kastriotit, i Gjergj Balqës, apo i vetë Mojsi Golemit, është pak sa i vështirë se ne na vjen ajo kohë nga Barleti. Plumbi përmendi statutin e qytetit Shkodrës, natyrisht ka dhe qyteteve tjera, por qoftë edhe në mallkimet që jepeshin në kisha, fjala tradhti, diku është për tradhtin bashkëkortore, po diku shkon dhe pak më tutje siç është rasti i Shkodrës. Problemi është që neve nuk e njohim shumë, do të thënë, mangësia në dokumentacion që ne kemi dhe mënyra se si neve kemi gjykuar, qoftë për ardhin e trashëgimtar, një xhelozi brenda një familje, për ardhin e trashëgimtar, është krejt normale, kalojmë direkte tek ajo të themi për një herë që është një tradhti. Në fund fundit ai kishte menduar Hamza Kastrioti që do të bësh mbret apo princi shqiptarve. Duhet të jemi pak me mërkëm në tokë, duke gjykuar qoftë interesin e fshatarit apo qytetarit shqiptar të asaj kohe, qoftë edhe atë, po themi, të keqe të madhe që po vinte nga lindja drejt trojeve tona. Do të thënë, ka diçka që neve e kemi thjeshtësuar shumë në të thënit Hamza Kastrioti është tradhtar, diku shkon dhe më tutje, thotë dhe Gjergj Kastrioti ishi till. Më thënë, gjë që është krejtësisht e pafalshme, sepse në fund të fundit... Në qoftë se ne tashmë e kemi pranuar si hero kombëtar Gjergj Kastriotin, dhe kemi këta personazhe historik të cilët në atë rrjedh kohë i kanë dalë kundër. Natyrisht që ne nuk mund të hymë në procesin psikologjik dhe motivet personale që ata kanë pasur. Ne shikojmë këta përballë kësaj figure që ne i kemi dhënë vlerën maksimale duke quajtur heronjin tonë kombëtar. Por gjithsesi unë do të isha e mendimit, ku shkon relativizimi? Unë do të isha e mendimit edhe për atë veprim që bëri Hamza Kastrioti apo Gjergj Balqa, ky është mendimi im personal, duhet të gjesh një arsye se pse e bëri. Se ndoshta në mendjen e ti a i pati një mendoj se po bënte një veprim shumë të drejt, gjë që nuk je në gjendje, më thënë duhet bërë shumë analizë, shumë analizë. Ka ca vlera në cilat me cilat njeriu ti duhet i respektosh. Matet në çdo kohë, si mas kohës. Çdo kohë ka të vetat. Vlera ndryshojnë në kohë, edhe sot tradhtia nuk ka të situatë atë narkes që ka pasur dikur, apo edhe gjëra tjera, demokracia, ka qenë që na thim, por s'është demokracia e sotme. Është krete kundër të demokracisë. Kështu që në këtë edhe diktatura në antikitet ka qenë, por s'është
në koncepti në të ndryshuara. Në këtë aspekt, me gjitha të kjo është me kohën, do me dhe prandaj thash që gjdo personalitet matet, si thua është me rjedhën. Në atë kohën ku jetoj. Në mes jetë njerëzit kanë qënë shumë pragmatist. Prandaj dhe sidomos shqiptarët, duke qënë në kryqëzim, kulturës, në kryqëzim, feshtë të më dha, prandaj kemi dhe konvertime kaq të shpeshta. Dhe historianët vërejnë, sidomos në basë betejeve shumë të rënda ose disfatave të Skënderbeut, ka tradhti në masë. Në basë një fushate aqë të rëndë, sa jo vitit 50, largim në masë, ose në basë disfatës e Beratit, tradhti në masë, ta shëqyrë tradhti. Në vështrimin e sotëm, kjo është gati sakrileq, si le qështjen komptare, si le rezistencën kundër Osmanëve. Por në shkëndon të atërë e kështu. Mirë, po jo vetëm shqiptarët, atë dhe të tjere bëni. Ky mbetet një diskutimi hapur gjithsesi, por ndoshta do hidhemi në teren më të sigur dhe ndoshta do kemi disa mendime më të qarta, po të flasim për një tjetër figurë që deri vonë është quajtur si tradhtari tipik shqiptar. Flasim për Esat Pasha Toptanin. Ndjekim një kronik të Albana Nexhipit dhe kthehemi në studio. Esat Pasha Toptani është njohur deri vonë si tradhtari që mori vdekjen e merituar në Paris prej dy plumbave të Avni Rustemit. Pinjolli familjes së çifligarëve të mëdhenj Toptanas të rrethit të Tiranës, figura e tij ka mishëruar në historinë e Shqipërisë, përfaqësuesin më tipik të feudalëve shqiptar, që përmes grumbullimit me forcë të sipërfaqeve të mëdha të tokës midis Tiranës, Durrësit dhe Krujës, u bë një nga pronarët latifondist më të mëdhenj të Shqipërisë. Për hir të ambicies për të bërë kreu i qeverisë shqiptare në vend të Ismail Qemalit, Esat Pasha Toptani i njihen në histori një sër intrigash dhe lëvizjesh. Gjithë veprimtaria e tij politike në varësi të ideologjizimit apo të rishkrimit të historisë, emërtohet herë si tradhti ndaj shtetit të sapo krijuar shqiptar, dhe herë si pjesë e lëvizjes separatiste që përfaqësonte Esat Pasha Toptani. Është e vështirë të kuptohet se a ka qenë vërtet tradhtar Esat Pasha apo jo, po të lexojmë tekstet zyrtare të para dhe pas demokracisë. Për ilustrim të kësaj mjafton të referohemi interpretimeve të para dhe pas 90-s, në lidhje me dorëzimin në Shkodrë dhe marrëdhënieve të tij me Serbinë. Historia e Shqipërisë para viteve 90 shprehet se më 22 prill të 1913, Esat Pasha Toptani nënshkroi marrëveshjen e kapitullimit dhe në krye të trupave turke e shqiptare u largua prej qytetit. Pas 7 muaj lufte në sajet të tradhtisë së Esat Pashës, Malizia rriti të siguronte atë që s'kishte fituar dot në fushën e betejës. Ndërkohë që historia e popullit shqiptare pas 90-s e la mbik qëndrimin e tij, tek e fundit shkruhet në të: Serbia e quante Esatin aleat që për ngjarjeve të Shkodrës, në krye të shtetit të ri, Esati mund të shërbente për ta kthyer këtë shtet në një fushë ndikimi të Serbisë. Tradhtar, Esat Pasha? Të përgjigjen. Atëre, Esat Pasha, u tha dhe pak në kronikë, është pinjolli i Toptanasve. Për isë vërtetës, mua më duhet a themë më për para këtë, për shkak të, po themi, të saj veprimtarie të Esatit të edhshme për të ardhu në krye të shtetit shqiptar, ka erësuar të gjithë kontributin e jashtëzakonshëm të familjes Toptani. Sepse të gjithë të tjerët ka një kontribut jashtëzakonisht të fuqishëm, qoftë material, qoftë edhe me veprimtarinë e tyre jetësore, në dobi të pavarësisë të vendit dhe të krijimit të shtetit shqiptar. Domethënë Esati ishte druri i shtrëmbur, ta them kështu. Druri i shtrëmbur, tashi të rim këtu, tashi të rim shtrëmbët, më thonë të rim drejt dhe flasim, më thonë atë që duhet. Esat Pasha është e vërtet ajo që ai e dorëzoi, e shkroi aktin e dorëzimit të Shkodrës, kryeqyteti të Shqipërisë në një formë paksa ndryshe, jo një kryeqytet me të vërtetë, por kryeqëndra, po themi ekonomike, politike, kulturore e asaj kohe. Esat Pasha u tha ka patur një aspiratë jashtëzakonshme për të arritur në krye. E kishte synuar atë koltuk, atë karrike, atë post, dhe natyrisht fuqitë që ishin rrotull Shqipërisë i identifikonin, i pikasnin kush ishin këto figurat të cilat mund bazoshin për të arritur qëllimet e tyre. Kështu që normalisht dhe në veprimtarinë e tij, në jetën e tij, ai pati luhatit e veta,
dhe natyrisht edhe patje dhe gabimet e veta, sepse për shkak të një ambicie. Shiko, ka shumë që e quajnë tradhti, ka të tjerë që thonë ishin gabime, gjithsesi është më afër tradhtis, sepse ambicia e madhe në gjykimin tim natyrisht ja të çoj deri atje sa të dilte nga vatha e mirë e familjes së vet dhe të gjithë ati brezi që luftuan për diçka shumë të madhe, për të nxjerrë Shqipërinë nga, po themi, nga një perandori e kalbur edhe që s'po kishte shpëtim dhe në fund fundit gjysma e territorit mbeti dhe popullsisë. Kështu që Esat Pasha, ndoshta do ta gjykoja pak sa jo shumë të këndshme vrasjen e tij në Paris, sepse vrasja gjithmonë është e shëmtuar, pavarësisht se dikush pa autoritet, kuptohemi sepse është, po themi, një atentat, ashtu siç që më vonë, siç u bë dhe atij që ngriti armën kundra tij, apo dhe shumë të tjerëve. Por në gjykimin tim, ai është më afër tradhtis apo, po themi, trastoi interesat e Shqipërisë për shkak të ambicisë së tij të madhe për të patur fuqinë, për të qenë i parë. Unë një qikë ndryshe nga kolegja, gjykoj që Esat Pasha është figura më e neveritshme e politikanit shqiptar. Ignorant, ambicios dhe tradhtar deri në fund. Po e përdor të fjalën tradhtar dhe po ilustroj vetëm me dy ditë të jetës tij, për mos shkuar më gjatë. Në vitin në fund të gushtit, 29-30 gusht 1914, mas ishte dëbuar, mas i tentoj bëri lojrat njerë me qeverin e Vlorës, pasaj me princ Vidin, Esati shkon dhe takon në Nishë Pashiqin, kryeministin e Serbisë, me cilin bërë një marrëveshje në 30 gusht 1914. Në bazë të cilës marrëveshje, do i linte Serbisë, Kosovën po e po, do i linte dhe Shqipërinë e Veriut, me kusht që Pashiqi ta ndihmonte të vinte në pushtet. Dhe brenda ditës u hypi trenit dhe shkoi në Selani, ku takoi Venizelosin, të nesërmen. Dita e dytë nga jeta e Esat Pashës, dhe bën marrëveshje me Venizelosin, që do i linte Shqipërinë e Veriut, dhe të jugut, më fani, të ashtu qujti në vore e pirë, me kusht që t'i jepte armë dhe dhe të ndimonte që t'vinte në pushtet kundër shtarve të ti shqiptar. Thashë, ignorant, i pabes, tradhtar, figura që unë do të thosha duhet të gjdo, në gjdo zyrë të soqme, duhet që ndrojë portreti Esat Pashës, po si punë ati Dordolecit, e këtë që gjdo pushtetar të amasi vetën, që mos bëjë si Esat Pasha. Kështu që unë gjykoj nuk ka absolutisht asë një rrethan letësuse për të njëri, që u rrye nga të gjithë shqiptarët, pa dalim nga Veriu deri në jug, me belere, me agalar, edhe me, po themi, intelektuale, me borgjes, dhe që u talë, dhe duke u talur me Esat Pashën janë talur dhe me ne, u talë nga të gjithë të huajt. Esat Pasha, për të thënë dhe një, kishte një dy dopsira këshu, hobi, ishte i apasionuar mas telegrafit. Nuk s'don të firmoste. Me celularin, që bëhen shumë punë dhe sot, e para dhe ishte apasionuar mas paras, si shdijet, si që ka thënë dhe studiusja e famë që e njohur që ka botuar dhe librin për konferencën e paqes Parisit, dhe të kjoj njëri që zdinte asë një gjutë uaj, i njifte të gjitha monedat e botës. Jo, më falë, unë këtu e kisha, një njëri që kërkon me çdo kusht i bën të gjitha. Pra duhet të shembull i keq tani, do e themi. Nuk më i keq, nuk as i bëj. Ai është shembull i keq. Ato fjalë, por një njëri që synon dikush karriken, dikush gjëra të tjera, me çdo mjet, me çdo kusht i bën të gjitha. Dgjoj, matja me Esat Pashën se kishe Shqipëri tani, dhe matja Esat Pashës bëj me ligjin, me kushtetutën, bëj me shtetin shqiptar. Një njëri që pretendon të bëhet kryeministër i vendit, duke shitur kufit, dhe janë dhe historira të reja, këtë ndodhin, dakord,
që shet kufit e vendit, do më thënë shet kushtetut, e se kushtetut është, nuk ka më. Që shet kushtetut në vendit, a ishtë trastar edhe pik. Po dhe sot vazhdo në shqitja e se për atë dashur se... Po... Ja, po do përce... Kam folur shumë për të... Do kisha kef të flisni dhe ju, të shumë kam folur për shqitja. Po së është vërtet, traftia është shumë aktuale. Përveç se duhet të bëjmë një... Me ishte tani hymë të epoka e shtetit shqiptar dhe paka shumë është me letë të thuash trathar i kujt. Do thënë, termi trathar do shëqyruar gjithmonë me një i kujt. Por, tani që kemi një shtetë, tani është me letë, do në thuam, kur thua trathar, nën kuptohet trathar i vëndit tëndë. Në 13-ën, i bje, mbi këtë logik i bje që Esati nuk trathtoj vëndin e vetë, se s'kisha koma një ashtu, po trathtoj Turqinë, sepse i dorëzoj Shkodra ishte pjesë e Turqisë dhe i dorëzoj Malitëzi. Në indirekta ishte dëm që i bëjë Shqipërisë, sepse Shkodra ishte vendosu që do t'i mbetë e Shqipërisë, por kjo është tjetër çështje. Me gjithë edhe për këtë tani vonë kam lexuar ca gjëra tjera si pas cilave a i vendosi dorëzimin e Shkodrës pasi u garantua me telegram, nuk e vë akoma dorën zjarë, u garantua që Shkodra e kishë mbetur, do dhe në ati ku bëjt avaja në Londër. Edhe po ta dorëzon dhe Malazezi do e këtenin fuqita në dha. Nuk e di, Shkodra u garantua që Shkodra i mbetej Shqipëris, dhe në atë moment tha unë po elqoj se këta e vendosi tjetër kush, leta mari, mosarojmë që Shkodra vazhdon ishte rrethuar nga Malizi në një kohë që edhe Rusia që ishte mbështetja tradicionale Malizi i kish bërë cari, i kish bërë telegram Nikollës në këti knjazit Malizi që hiq dorë nga kjo histori sepse vendoset tjetër kun, nuk vendoset, nuk është me fakt të kryer, pra unë po e marrë dhe pasaj nuk e lëshojmë më. Pra edhe, do të thënë, gjdo hap i këti njeriu ka pikpytje nga mbrava, por duke e marrë në përgjithsi unë do thoja këte që deri në momenti sa nuk kishte një Shqipëri, Esati ishte njeriu që admironin të gjithë. Në kuptimin e njeriu i super aft, një njeri që mbjetonte në një perandori pa kufi dhe pa kombe, futja këti, hidhja ti, mashtro këtë, bëu andej, atë që ne sot e quajmë, atë që ne sot e quajmë sa i zoti, basas që unë i zoti, e ja futit gjithë. Ne nuk kemi, nuk dalojmë mirë këto limitet. Nuk dalojmë të mirin nga të zotin. Është një dalimi madhë midis të mirit dhe të zotit. A ishte i zoti i kohës, dhe në një perandori si perandoria Osmane, që nuk kishte moral të këti loj brënda, sepse s'kishte kombe, kishte thjesht, unë arrit të bëhem të qaj për para, duke qënë me i zotit se të tjerët. A i ishte, dinë të abënde këtë notë shkëllqyshëm. Njeri ju që i vajti Sultanamitit, dhe i tha që, shiko, më bë mua të parën e kësaj pune dhe ti sjedhë dhe gjithë Gjon Turqit në reshtu të arestuar, dhe kura i tha jo, shko ke Gjon Turqit dhe i tha më vini mua të parën se ja u sjedhë Sultan Hamidin të arestuar. Dhe ja u soldi, dhe kam parasysh që Sultan Hamidin arestoj Esat Pasha, duke dhe ja thënë që madhëri të thashnë, dhe vje mua të cilë e ata, tani do të cilë të. Kjo histori e ti, gjeniale, gjeniale në thonjë, sa vazhdojnë dhe në momentin që lindë diçka ere, që ajë nuk e kuptoj për fatkeq asë njëherë, lindë i koncepti Shqipëri. Pra, lindën dhe ca të themi ca elementet të tjera që te i kalonin këtë të zotin e momentit. Këtë moral ajë nuk e kuptoj, kam përshtymin që nuk e kuptoj do të asë njëherë. Pra, ajë thoshte në logikën e ti jam i bindur që me ndonë të që unë po ky jam, po bëj po ato gjëra që kam për gjithë jetën. Pse nuk më thonë me je i zoti, po më thonë je trastar tashmë. Sepse në këtë moment kishë lindur një element tjetër, që aji në jetën e vetë nuk e kuptoj dotë. Gjukoj unë nuk e kuptoj dotë. Kishte dekada që kishte lindur dhe koncepti shtetë, koncepti shtetë shqiptarë. Se të mosarën që jemi ke të lutem. Lindë në tru një koncepti shtetë. Jemi në momentin që Gjon Turqit dorë konceptin Osman. Pra s'ka më fare kom si ka vetëm Osman. Ky njëri nuk mori as gjen nga rilindja kombëtare. Hyrë elementin shtetë. Smorja si element nga rilindja kombëtare, smutin që ishte njëri shtetit shqiptarë. Një minut, të lutem, të mbaroj. Në gjykimin tim, dhe këtu është konflikti i madhi ti me kohën. Pra, i nuk kuptoj që tashmë ka lindur një element i ri, që është elementi Shqipëri, i cili ka dhe ca nacionalizmi, kombi, ka shteti, ka ca gjërat tjera, për te jasaj nuk është më perandoria e madhe, ku ti mund bësh të duash. Dhe ai nuk e kuptoj këtë dhe vazhdoj gjithë periudhën e kohën e vetë, dhe kësa i unë bive dozë dhe fakti që ai e kishte në atë kokë në ti që unë duat a kapat vënd atje, me shdo kusht. Kishte këte ethe tjash zakonshme. Nga pikpamja tjetër, bota është e mbushur me
gjahil dhe me egërsira me njerëz pa moral, që kanë bërë të pamundurën për të arritur në krye, dhe që kur kanë arritur në krye, kanë themeluar dhe perandorira, kanë themeluar dhe dinastira të jashtëzakonshme, për kanë ditur të mbretërojnë shumë mirë të themi. Jemi tek ideja që nuk e dim. Fitusit në shkruaj në historinë. Ajo që i vuri kapakun, ajo që i vuri kapakun, dhe që e vulosi, dhe me këtë ta mbyll dhe unë historinë e Esatit, që i vuri kapakun historisti, në gjykimin tim është fakti që u vra, dhe në këtë moment të tërë ja veshën ati. Në një farë mënyrë, duke bërë një provokim pak të rënd, është si ajo që ndodhi me nanon. Nanon në momentin që iku, ja lëshuan të gjitha dhe sot ne nuk gjejmë një diçka tjetër që të mos e ketë bërë nano. Nuk doli ndonjë keq tjetër përveç nanos. Të gjitha i bëri nano. Pse? Sepse ky njeri iku nga skena e tha bëni çfarë doni. Dhe në këtë moment të gjitha i varen atij se jemi rehat thon. Okej, do kalojmë edhe tek kjo pjesë. Po e paralajmëroj që tani do kalojmë edhe tek tradhtarët e sotshëm. Jo, i ka bërë vërtet, dua të them me sa të pashë. Edhe nano i ka bërë. Jo, ja kemi bën vetëm. Ja kemi thënë, ja kemi thënë çysh në gjallje, domethënë, çysh në pushtet, ja kemi thënë. Por çështja është që Esat Pasha i bënte një çik të trasha, sepse i donte shpejt gjërat. Si shkoka dhe merim. Ai bënte edhe veprime të drejta, për shembull ishte kryetari i delegacionit që vajti në Noi Vit, ëh, i ofroi kurorën. Prince, ose e vrau këtë Hasan Riza Pashën dhe pastaj mbante me pagesë të bijën. Dhe ai e bëri ministër të luftës edhe ministër të jashtëm Prince Vidi. Mirë, po pa që intrigonte. Ishte tek Italia, kupton, punonte për italianët, punonte për serbët. Atëherë ai drejtoi topat, ëh, ka qelluar me top shtëpinë e tij. Po desha të them këtë që ai donte shumë shpejt gjërat. Bie fjala, Zogu kishte një tjetër hap. Kupton, e kapi çështën shumë. Shumë i ri Zogu, ishte 25 vjeç kur e filloi, ishte kopër para, ndërsa sa ishte 25 vjeç. Por në thelb, dhe ai bëri një gjë të ngjashme me Italinë. Domethënë, siç ja shiti Serbisë interesat e vendit e Esat Pasha, po kështu dhe Zogu dal nga dalja shiti Italisë. Okej, do të kalojmë tek kjo pjesë, kalojmë në pjesën e dytë të emisionit sepse po të shikoni me mendje 500 vjet historisë nga Skënderbeu te Esat Pasha i kaluam vetëm me tre personazhe, të tjerët ishin në ije. Do të shikojmë se sa të pasur me tradhtare kemi këtë periudhën nga po themi konsolidimi i periudhës së Zogut e pastaj më tej tek deri në fillim të viteve 90. Publicitet rikthehemi pas pak.
Faleminderit Kamela, faleminderit orkestra, kemi ardhur në pjesën e dytë të emisionit, jemi duke folur sonde për tradhtarët e Shqipërisë dhe do të hym në një periudhë tani të historisë shqiptare ku natyrisht gëlojnë tradhtarët dhe ndoshta është periudha ku le të themi është bërë fjala tradhtar është bërë më e lirë se sa kur. Ndjekim një material të Albana në Egjipt. Duhet që historinë e shkruajnë fitimtarët ndaj dhe mesreshtave të historisë së Shqipërisë, etiketimi tradhtar haset edhe më shpesh se në çdo periudhë tjetër historike të dëshmuar. Edhe pse në historinë e rishkruar zogut i njëjt meritet se që i pari që krijoi një shtet të mirëfillt shqiptar. Historia komuniste një atë si mbretin satrap, tradhtarin që ia shiti Shqipërinë Italisë. Një sër figura si Medi Frashëri, Abas Kupi dhe krejt përfaqësuesit e ballit kombëtar do të shiheshin për një kohë të gjatë për shqiptarëve si tradhtar të vendit. Etiketën tradhtar do ta mbanin në kurizë mjaft të tjerë, të cilët edhe pse përkrahën luftën partizane dhe ideologjinë komuniste, do të gjykoheshin si tradhtar dhe si demagog me pikpamje konfuze arti-marksiste. Të tillë ishin anëtarët e grupit komunist të Shkodrës, si Zef Mala dhe Niko Xhozi, por jo vetëm. Etiketimi tradhtar nuk u las pak më njëan me çlirimin e Shqipërisë më 1944-ën. Mjaft intelektual të tjerë me pikpamje të majta, por me vizion perëndimor si Lazar Fundo, do t'i paguanin me jetë idetë të tyre në akuzën tradhtar të atdheut. Tradhtarët etiketuan dhe gjithë ata që u larguan prej Shqipërisë, mjaft klerik si Pater Anton Harapi, mjaft personalitetet e viteve 30, dhe sidomos përkrasit e neo-shqiptarizmës, Branko Mergjani, Vangjel Koça dhe të tjerë, që u quajtën kundërshtar të fortë ideve komuniste. Por historia me tradhti e kohës së komunizmit mori edhe një shije filma 007. Ishte kohë e luftës së ftohtë dhe James Bondi vepronte edhe në Shqipëri. Etiketimi tradhtar dhe pushkatimi do të përfshinte pas çlirimit të vendit. Një pjesë të mirë të atyre që kishin bashkëpunuar me krerët e Partisë Komuniste. Koçi Xote, Nako Spiro, grupi ushtarakëve, grupi ekonomisë apo i naftës në vitet 70, për të kulmuar me poliagjentin Mehmet Sheu, i cili sipas Enver Hoxhës, e kishte kthyer të gjithë familjen në një fole gjarprish. Gjithçka e thënë sado e vogël të bënte pashmangshmërisht pjesë të grupeve armiqësore, pjesëtarët e të cilëve dënoheshin nga mebullim të përjetshëm dhe deri në pushkatim. Me zgjidhje këtij kaosi tradhtisht dhe tradhtarësh historinë e Shqipërisë është vështirë ta lexosh pa pasur një dilemë të fortë. Të kenë qenë vërtet të gjithë tradhtar apo të gjithë qenë vetë viktima të një kohe absurde? Në fakt me këtë pyetje do kthehemi në studio. Klosi, të kenë qenë të gjithë tradhtar? Absolutisht jo, kjo nuk diskutohet. Po ka pasur ndërta dhe tradhtar? Gjejmë një bazë më të mirë për ta filluar. Ka pas dhe ndërta tradhtar? Po tradhtar të kujt, të Enver Hoxhës. Këtu ngrihet pyetja, bën mirë, ndoshta bën mirë që e tradhtuan, në qoftë se vërtet e kanë tradhtuar Enver Hoxhën. Po dim që shumica ishin imaginar, dhe më thënë, tradhtar të imaginatës së ti që i shërbente, natyrisht për të forcuar pushtetin. Na ngatron me që u munduam të bëjmë një lloj përkufizimi të tradhtisë në pjesën e parë. Ktu ngatrohen një çik, po themi, zgjerohet gama, ngatrohet. Ishin tradhtar ideologjik, ishin tradhtar të atdheut, ishin të dyja bashkë. Ishin bashkëpunëtor me fashistët. Duhet të ndajmë çik dhe periudhat. Nëse flasim për shembull për periudhën e luftës, do të zgjedhim dhe vështrimin. Tash nëse vështrimi ynë është për një Shqipëri që është në frontin e aleatëve, atëhere, natyrisht që nuk do dalin mirë ata që mbështetën Gjermanët, ose si të thuash u pajtuan me Wehrmachtin këtu në Shqipëri, dhe i marrin meritat ata që ngritën armët kundër fuqive të Boshit, kundër Italisë dhe kundër Gjermanisë. Kjo nuk diskutohet, atëhere do t'i quajmë kolaboracionist. Po të bëj një pyetje. Po si qoftë larg ta kish fituar luftë, se historia është histori. Po nuk një fiton ky, një fiton ai. Nuk qoftë larg ta kish fituar. Po të kish fituar përkohësisht, po të kish fituar përkohësisht Hitleri, kurrësi nuk mund të dalin në një dritë të mirë, kupton? Njerëz që kanë mbështetur arkitektin e Holokaustit. Krye kasapin e njerëzimit. Jo, afatgjat, po them, do të në fituan. Nuk mundet të ketë, është jashtë logjike, Artan. Nuk mundet të marri merita edhe medalje dhe të shpëtoj nga akuzat e kolaboracionizmit ose të trafisë. Se dhe ti bërë një parantez, sigur përkohësisht të kishte fituar ai.
Këtu po flasim në një aspekt afatgjat. Do të thonë, luftën e fituan gjermanët. Jo, në përgjithësi në gjithë. Ata ishin burrat mirë. Në gjithë botën e qytetëruar, në gjithë në Europë, në Amerikë, në botën perëndimore dhe sot përkujtohen me nderim, me venerim të madh. Fituan këta. Fituan këta, prandaj ndodh kështu. Po të kish fituar ai do ishin këta burrat mirë. Po kjo s'do të thot asgjë, kupton, sepse mund të ketë fituar ku diun në reaksione për një periudhë të caktuar. Kush është sa mund të ketë kush është reaksioni? Shiko, ka fituar apartheidi. Ja t'i jap një shembull thjesht, ka fituar apartheidi në Afrikën, e Jugut për disa dekada dhe pastaj apartheidi u ka përcyer. Dhe askush nuk e qan më dhe askush nuk jep medalje më mbas për fajsuesve të apartheidit. Se nuk janë sepse mbahet për një njollë të errët në historinë e njerëzimit. Po kështu dhe historia e nacionalsocializmit është njolla më e errët në historinë e Gjermanisë dhe është një nga periudhat më të zeza në historinë europiane. Kjo është e padiskutueshme. Shiko, jo, kam frikë se po keq kuptojmë një gjë. Jo, ka një emërues të madh historia. Unë nuk është se po them që nacionalsocializmi është gjë e mirë. Ne ishim pësues në këtë mes. Pra ne nuk ishim as të partë e punës të themi tek aleatët, as të partë e punës tek këta të tjerë. Do ishin dy ideologji të cilat luftonin me njëra tjetër, ne thjesht e pësonim, si dhe shumë kombe tjera, e pësonim nga kjo gjë. Por, tek pësusit ka një gjë tjetër. Ka shkallëzime, dhe këtu është një lodër e keqe që është bërë nga propaganda komuniste. Pra, të mos marim 12 të zjes, aty janë ideologjit e mdha, nuk jemi ne që vendosim. Ka shkallëzime, nga divizioni SS Skënderbeg. Këtu po themi tani. Të kalosh pasaj tek nacionalistët shqiptar, të vish pasaj tek monarkë, të vish tek Abaskupi, që është nga heronjët e parë të rezistencës së 7 prillit, që askush nuk ja përmendi emrin, ton, dhe gjithë të tjerët pastaj që përçarja komuniste, grisja e marrëveshjes së Mukës, i hodhi në dilema të tmerrshme. Dhe për komunistët i bëri të gjithë tradhtar. Këtu duhet të shohim pastaj në diferencat. Realisht duhet të ketë qenë të mërshme dilema e tyre në ato momente. Historia e Shqipërisë nga 20-a deri në 44-ën, gjitha tekstet, faktën flasin për ato para nëndjetës, janë të mbushura me tradhtarë. Është shembulli më tipik është lufta e dytë botërore ose lufta antifashiste. Ajë sa para nëndjetës, brezi jonë rëfeni një si lloj barcalete, pyetën dikë kush e bëri luftën, armiqtë. Më dhe deri këtu kishtë arritur, se s'kishtë mbetur më njerit, të gjithë ishin konsideruar të tjilë. Kështu që këtu, në këtë periud, vim të ajo dilema të ashi që ndaj kujt ke trastuar. Orë pushkën, bolë malit të luftonin për atë dhe, ku ta dinim në të shkretën që armiku ishim ne. Dhe me thënë, e gjitha kjo është diçka që diri në 39-ën, atë që u thanë atë kronikën e shkurtër, neve jemi mësuar të paktën para nëndjetës që të temi që mbreti ishte i tili, e tili, shqit interesat bëri. Ta shi, kur i thua kështu, tjetëri që të dëgjonë, thotë e vërtet, atëri ti duhet ja thuash, qoftë në tekste, qoftë ti mësoj njerëzit, ta din që nëse zogu bërë një veprim të gabuar, po marë rastin konkret të Shënaunit, duhet ta di të mbështetur mbi dokumenta, jo mbi fjalët tona, ose si më pëlqen mua të them, që ai ishte i tillë dhe i tillë. Jo, ai bëri këtë veprim, sepse është ky dokument dhe është dhe ai tjetri. Dhe më thënë, duhet tjetrit t'ja mbushësh mendjen me fakte, jo me fjalë se na pëlqen neve. Shiko, ka një... Kur vjen puna, të themi këtë, të periudhës së pushtimit italian, është vërtet që në këtë periudhë, 39-43-shi, ne ishim një vend i pushtuar, bashkuam kurorat forcërisht, të gjithë e dim që asnjë shqiptar mund kishte shumë pak prej tyre që vërtet besonin që ne duhet ta bënim këtë veprim. Domethënë me dhimbje e kanë menduar të gjithë, erdhën, u pushtua, kurora Skënderbeut ju dha Vittorio Manuelit. Ai princi jonë që neve kishim herojnë tonë komtar, shkoj të një mbret aq i shkurtër. Më thënë, e mendoj, çdo shqiptar ka ndjerë dhimbje. Por në këtë periudhë ka patur dhe shumë të tjerë që kanë qënë adetar të ndershëm, njerës që kishin dhënë maksimumin e mundshëm për Shqiprin, të cilët gjukuan sepse u hapën, u bë Shqipria etnike. Që një politike italianve, nuk ishte një zgjidhja jonë, por që shumë e gjykuan që e arritëm atë që neve ndëruam, trastuan, që shërbyen
si nën punës të gjitha niveleve. Nuk flas për atë që ishte në qeveri, kryeministër apo ministra apo gjerark të partisë fashiste. Po flas për këta që janë më poshtë. E njëjta gjë ndodhi edhe në gjatë ardhjes së ushtrive gjermane këtu. Shumë ka që e bëjnë këtë lloj arsyetimi. Neve i dolëm vum shpatullat Shqipërisë. Më thënë, ka shumë vënd për ta hequr njërë fjallën të rathar, për ta arsyetuar për kohën. Dhe pastaj për të marë pjesën tjetër që vjen bas luftës, që ajo është pjesa me të meshme. Në gjykimin tim është që nëse ka një të rathi, nëse ka dhe do ta përdonim këtë fjallë, ka vënd edhe për këto që tha shumë më përpara, dikujt themi filani, bëri këtë gjest, ishte një i mirë, antikomtar, apo të rathi. Të rathia me madhe është kjo, që pjesa dërmuse e popullit shqiptar, sidomos rinia, u hodhën të gjithë me arë për Shirë dhe Abas Kupinë, i cili duat edhe unë të afeksoj, ka meritën e vetë, sepse a i ka bërë luftë në Durrës kundra okupimit italianë. Abas Kupi ishte oficer, ishte i mbretit, natyrisht, por komandoj një repart të vogël, aqë sa mundi të qëndronte. Problemi është që rinia dhe pjesa dërmuse e popullatës që kundra, po themi, boshtit nazifashist. Tradhia e madhe ju bë këtyre njerëzve të cilët patën një ideal dhe në mbarim të luftës ideali tyre u shkel me këmbë. Dhe më thënë, ju premtua diçka dhe ata nuk e patën më ata atë fjalë që ju ishte thënë. Dhe për të mos thënë pastaj që kokat e të gjitha tyre që bën luftën, realisht që luftuan, nuk duat numëroj sa fishek hodhën, sa gjerman apo italian vranë, sakrifikuan në fund të fundit. Unë personalisht, po t'ju thjap një shëmbull shumë banal, vite për para, punoja në punë dhe naturisht dhe unë jam e diplomuar në histori, po në shkollë nuk e kësha mësuar. E më thonë, përmëndeshin disa emra. Hasja në dokumenta, po me dhjetra dokumenta, një emër. Kur nuk e kësha dëgjuar atë emër? Nuk kam turp të them. Petro Bollati. E lexoja që shkruanin autoritetet italiane të kohës, sovërsiv, komunist, atentator, ishte një komandant i një qete, një reparti partizan. Pyes, se duke hasur vazhdimisht, thash më po kush është ky njeri, se nuk e dëgjoja më të thishte as te ushtarakët, kasta që çfarë ndodhi, as te këto grupet e fundit. Më thonë që është kunati Vasil Shantos, të gjithë e dim kush është Vasil Shanto, eroj, i pushkatuar me Dalin Dreo, në djalin e Lezi Sufit e Liri Gegën, gruaja ti ishte një... Më thënë fundi vite 50, fillimi 60-djetës. Po e qarjes me sovjetikët. Ashtu. Dhe unë tashti vërtetoja për dite më shumë fjallën që kush e bëri luftën armisht. Janë këta njerës trastarë? Jo, nëse janë trastarë, mund të gjukonim atë që tha pak Adriani, nda një njeriu, por nuk mund tishin nda i Adheot, sepse ata e kishin bërë. Më thënë, e kishin dhënë kontributin e tyre. Më thënë, ishin në kundërshtar dhe mendoj që shumica nuk kanë qënë dhe kundërshtar, kanë qënë një paranojë, kam kundërshtar këtë, largo këtë, largo këtë. Mund të largoshin, por jo dhe të vriteshin, ose të masakroshin, dhe në atë pikë sa të gjukoje pastaj që realisht që farëndodhi në Shqipëri. Kështu që termi trastar, unë e mendoj që u fut më tepër se sa duhej dhe u përdor pasaj me vënd e pa vënd dhe shpesher ubi dhe vlerën e vetë. Çdo kënd i cili nuk i përqendet. Në çdo cep neve thonim shtrathar, trathoj. Edhe për dikë që thoshte nuk ka patate, nuk ka djath, apo bukash e keqe. Absolutisht. Shkoj në banalitet. Trafin dhe dheut ishte tentativa për arratisje. Të gjitha, të gjitha. Shkoj në absurd, shkoj në absurd. E kemi më të letë të gjykojmë pjesën pas 24-ës, për të tënë që ata ishin viktima, nuk ishin traftarë. Pa pa dyshim, u tha këtu nga kolegët, që pas 24-ës u zgjerua gama e etiketimit të traftarit, jo traftarë vetëm ndaj Adheut, po traftarë dhe ndaj partish, ndaj kampit socialist, ndaj bashkimit madhë sovjetik, ndaj thash partiz, ndaj ideologjisë socialiste, tjera tjera, dhe natyrisht pasaj dhjet që viktimat ushtuan dhe
bashkëtari marxizmi. Dhe gjykoj që kjo nuk ka të bëj me, thash, ne është mirë që ti mbajmë atë asaj temës tonë, do më thënë trathtarët, apo jo? Trathtarët, dhe trathtarët do të thosh edhe mas 24, s'ka trathtarë. Ki ishte trathtarë gjatë luftës, pa dyshim, të gjitha ata cilët u bashkuan, dhe unë jam dakord që është kaq fluide ky përcaktimi, kush që tradhtar, kush mund të quhet tradhtar në vitin 1941, 42, 43, 44. Tradhtar që ai i cili u bashkua me fuqi, të cilat kishin dalë nga kufit e tyre, apo jo, ishin hedhur në një ekspansion, pushtonin shtetet e tjera, popujt e tjerë, t'i nështronin, t'i vrisnin, të bënin genocid, apo jo, dhe këtu më duket nuk ka ndarje. Të gjithë ata që bashkëpunuan, dhe për fatë keqë për t'ju këtyre Esat Pashës, vazhdojnë Esat Pasha të jetoj edhe në elitën shqiptare, edhe në këtë ko, sepse ka pasur politikan për ndryshe dhe nderuar, dhe patriot të shquar, po them një emër, Mitat Frashërin, që është i padiskutushëm roli ti, dhe sa për djeni Esat, ky Mitat Frashëri ka dhenë dorheqje në vitin 1925, si ambasador, si i ministër fuqiplot i Shqipërisë në Athinë, pikërisht për të protestuar kundër faljes së Shënaumit. Kjo ka qenë arsye, që dha dorëheqjen Zogut. Ky njeri tani në një rrethan tjetër të luftës dytë botërore, sidomos atëre kur doli me të madhe problemi i kush do të vinë pushtet, ka i ka lejuar vetes dhe shkarje të rënda, jo vetëm ajo që thash bashkëpunimi me që ka qenë evident me Gjermanët, por do të thosha edhe a i ka bërë disa kompromise, disa marveshje, të cilat shqyrë që nuk u realizuan, shumë të dëmshme, edhe në kuptimin e, do më thënë, mund të aquash një akt rafti e marveshjen e ti në majtë vitit 1924, me të djathën greke të Zervës, me antë të cilës a i pranon krimin e një shteti dualist, shqiptaro, greko-shqiptar. Nuk ishte ide originale cili, dhe ere kjo. Kjo nuk ishte ide originale dhe ere, por e hedhur në ato kushte, natërisht kishte shumë shansë që edhe mund të zbatoj dhe nuk i fale, sidomos, mas gjitha saj përvoje të gjatë që personalisht ka pasur Mitat Frashëri, të arrinë i marveshje të tjilë me qarqet më të djatha dhe shoviniste, greke, si ma cilit kryojt një shteti përbashkët ku mirësin e jashme dhe mirësin e luftës e kishte sigurisht do e drejton të Greqia. Dhe keqja është që dhe në basë 24-ës, edhe në basi i ku Mitati dhe një grupi madhë nga këta që ne i quajmë në mënyrë do thosha edhe në qik shumë të përshpejtuar këshu nacionalistë, nuk flasë për Mitatin, po ka plotë të tjerë që fshien mas të termi, edhe në emigracion, ka bërë marveshje në dëm të adheut, në vëndit të tyre. Mitati ka vazhduar kontaktet edhe nga Italia, shkonte, merte kontakt për të reaktivizuar këtë loj marveshje me qeverin greke në vitin 27, 26, 27, kurse të tjerë si Ernest Koliki, cilët bënin pjesë në të blokun komtar independent, Ernest Koliki, ky princi i Mirditës, Gjon Marka Gjoni, Biriti, Kolbi Mirakaj, i cili ka një historitë të ndryshme, këta kur u prish qeveria e Verogjës me Titon, tyre unë gjatë shpresë e mave, dhe filluan të ishkuren Titos, edhe të bëjnë thirje Titos që të pushton të Shqipërin të hiqte jashtë të hiqte regjimin e Verogjës. Dhe filluan të hedhin idenet krimi dhe këta të një shteti pa kufi me Jugoslavin, me një mardhënjet privilegjuar, e tjera, e të tjera. Gjëgje kishë bërë Verogja dhe ratë. Gjëgje kishë bërë Verogja. Pra ndaj thash që Esat Pasha këtë, do me thënë, në një mënyrë, më naturisht, më të reduktuar, kjo, ky rikthehet, apo atatë tjerët. Janë njësë krejt pa pushtetë pëllumës, mund të krasë është. Jo, shiko,
Ata ishin njerëz... Esat Pasha e bëri të keqen se kishte pushtetin. Ardian. Si që bëri dhe Enver Hoxha të keqen dhe shumë të këshia se kishte pushtetin. Tani... Ata kishin qelsat e kashtës. Nuk e di, nuk... Në ti po fletë për pun kashtëm. Më duket s'më dëgjove, nuk më dëgjove Esat Pasha... Po janë më kate njerëz dhe shpa pushtetin. Tani do më lësh të flasë. Esat Pasha... Nuk në nëndzirë shumë në nga inventari ju të si historian, po nuk kam pesh. Po qa pëse e fyë është i tiska... O s'kam pesh këto gjë. Emri jot nuk më deli, familia jot është ndërruar në këto histori dhe që... Se po i sulë është mi ta prashë, unë nuk nisëm nga familje ime kur diskutojnë në publik. Ne jemi për t'i thënë të gjithë, nuk jemi për t'i thënë. Nuk ka në lera këto... Unë, mi ta prashin, jam nga ta që kam ledzua shumë shpet, shumë herët. Nuk kam pritur, s'kam pritur në dhjetën ta njofe ta ledzojnë mi ta prashin, sa për djeni. Por, këshu është dhe, kjo që dhem, nuk ishim me pushtet. Kur e bërje Esat Pasha ishte pa pushtet, e kishin për zën, kur bërje ato marveshjet, që thash me paqiqe. Për kundrës, e kishë para të madhe, kishte pasurës, e për kujti unë, ti i di atë. Nuk ka rëndësi. Edhe këta e bëni në funksion të këthimit në pushtet, apo jo, duke shfrytzuar dhe luftën e ftohtë, që kishte filluar, edhe qëndrimin, naturisht aleatë. Ever Hoxha fali Kosovën pa gjithë keqe farë. Tani, ja, kur thua ti fali Kosovën, mua më vjen... Ajo s'quhet tradhti farë. Mua më vjen shumë keqe. Kur e thot një intelektual si ti, që fali Kosovën, ja fali 1913. E bëri dilin me Miladinë, me gjithë tjerë, e bëri... A më duke që po përdor dhja stereotipe që nuk i prisë janë nga ty, do me... Kam respektuar që janë të njohë. Ever Hoxha shiti Kosovën? Po janë të njohë. Kush e dha? E kishte? Pas një rezistencë. E kishte në gjithë? Pas një rezistencë. E kishte në... Po qa rezistencë? Për një thë bëndë. Ku fit ishin vendosur një në 13? Në qepse, baba, Miladini, Dushani, për ata që shërbyen 39-24, më thonë të dy periudhat, fola për ata që, po themi, arsimtarët që shkuan të shërbenin si arsimtar në Kosovë. Ishin në punës të shtetit shqiptarë. Nuk mund të quen trahtar. Jo, një sekund. Dhe u quaj të... Ernest Koliqin, që që buri mënqur të bëje minister i teritoreve. Shiko ka pasur... Ernest Koliqi... Jo, nuk ka qënë ministri i teritoreve. Jo, një sekund. Si mund të realizosh në përmjet një vepër pushtuse, të realizosh... Nuk ka shansë të realizosh agendën të ndërkombëtare. Kur t'ua tregojmë të rinjve apo atyre që lexojnë tekstet, dua t'ja themi të gjitha anët, sepse nëse do nisemi që Mitat Frashi dhe unë nuk të kundërshtoj që i ka bërë ato marrëveshje, atëre duhet ju themi që pran shtabit ushtrisë nacionale shërimtare partizane ishin serbët, armiqtë e përjetshëm tanët. Dhe në 48-ën ti i kishe nënshkruar, jo një sekond, i kishe nënshkruar të gjitha dhe ishe bërë praktikisht Republika e Shtatë, kur Zoj Themeli dëshmon në hetusin e ti për atë që janë bërë masakrën e Tivarit, dëshmon Zoj Themeli, ish kryetari të degës punëve të brëndshme të Shkodrës, për shqiptarët e sjell nga Kosova, se nuk duat përdor termin kosovar, janë shqiptar, nuk ka rëndësi fare, dhe u vra në teritorin ton me pëlqimin e Jugoslavëve, dhe kjo është rastësi e madhe, dhe me urdhën e ti, do me thënë, e kanë fjallën këtu, që fjallat rastësi, trahtuan interesat e vendit, do t'ja themi edhe njërit edhe tjetrit. Ne jemi mësuar që themi vetëm për njërën parë. Në raste të tjera, jo ato që janë ndaj, unë po them, ndaj teritorit, ndaj sovranitetit të vendit. Po t'ishe bërë Republikë e Shtatë. Nuk ishe bërë Republikë e Shtatë. Së është e vërtet. Vetëm se do njësë halini që ju që u prish me titën, se do shumë në shpëtoj, në njërë shpëtoj dhe fati, në shpëtoj dhe... Prap në shpëtoj të mëdoj. Në shpëtoj dhe fati. Ndërmarjet e... Dhe këtë dhe nuk flakë. Ndërmarjet e përbashta... Dijo, ndërmarjet e përbashta shqiptarë Jugoslave është e pa besushme të ledzosh, që përveç drejtorit, normal, drejtori shqiptar, me dy universitetet të mbaruara në Perëndim. Ai Jugoslavi nuk ka as shkollën e mesme, paguhet dy fishi i tonit dhe pastrusja. Shqiptarja merë dy, ajo merë katër. Nuk shkon. E kalove shumë më mua betin. Tani, ajo të dheti, armit e përjetëshëm, armit historik. Jo, se zure mi tatin për grekët. Ti mund të thuash sot, po ti s'mund të thoj në vitin 1924, sepse ti kishe luftuar në të njëti në front me Jugoslavët, me Francezët, me Italianët, me Rusët, me Bulgarët, e me të tjerë. Nuk mund të thuash në atë periud. Dhe s'mund të thuash aqë më shumë, kur ti kishe edhe një premtim nga titua,
që do shihej punë e Kosovës, do vendosej mas luftës, ishte i lloj premtimi. Pra nuk e njësë... Tani, mos gjyko me a posteriori. Tani, po flasim atë moment. Gjykime shumë shiko, jo, jo, dakord, por në atë moment ti kishe bërë konferencën e Bujanit, apo jo? Po, i kishe bërë, po i vrave të tërë konferencën. Në konferencën e Bujanit, ku morën pjesë... Një minut, ku morën pjesë edhe shqiptarë, morën edhe sërbë, apo jo, u vendosë që Shqipëria mas luftës do bashkoj? Apo jo? Pra, kishte disa... Nuk mund të thua, është i dani që armiku përvdekje sërbi, aqë më shumë... Edhe ta dëshmoj që në 24, në? Nuk i vëmbi baza nacionale, kur themë... Shtemu greku armiku, absolutisht është e gabuar, ka ndarje, ka greka, shuka dhe grek, shuka, ka sërb të shuka, sërb dhe shuka. Në qovë se mitat frashëri, shikon dhe një Greqi dhe një Shqipëri që do t'ishin dy shtete në një të vetëm, dhe e quan dhe këtë normale duke e shkëputur në influenca lindore, duke quar në influenca perëndimore. Se nuk e shikojmë me të njëjtin sy kritik dhe Enverogjën, i cili, dhe këto janë fakte që edhe Enverogja i ka të kujtimet e tia, i pohon deri në një far pike të titistët në Mosgaboj, që praktikisht Shqipëria ishte nështruar plotësisht në Jugoslavisë. Dhe ma do mëndja, pavarësirë se të shpohuar asjerë, si kur të mos dilte letra e politbyros, besoj që Enverogja të taquan dhe një gjë që normalisht përshkon të drejt një republiket të shtatë të Jugoslavisë. Pra ja ku kemi dy figura që... Në antipotë njëra tjetër që luaj në influenca. Duhet parë, shiko, edhe kjo që thuet, duhet parë kush që edhe afer Enverogjës, se ka pasur më filosërb, se Enveri nuk ka qënë filosërb, sigurisht me Jugoslavin, e kuptuar si Jugoslavi, e titës. A i që e matë pushtet me atë ishtë. Por, pushteti Enverit në videt e para djetë, si ka qënë një... Po, shumë i dobet. Po, shumë i dobet, sepse kishte edhe... Kishte rrymën, kishte korendë. Dhe gara atere ishte kushta kishte më mirë dhe naku Spiro, apo joj, qonde letra Titos për ti thënë që unë jam më i mirë se kjo që loja, si që bëjnë dhe sot. Janë to që bëjnë sot, pa. Si që bëjnë dhe sot. Kushti të bëjnë parë letra ambasadorën që shikos a i është më nërë. Kjo ka që një periud, ke një periud që del nga lufta, ke një, si thuash, një premtim për një qëndrim ndryshe për atë çështjet historike që Shqipëria ka pasur me Jugosllavinë dhe posaçërisht me Serbinë. Ke një klim tjetër, je bën pjesë në një kamp ku drejton nga Moskë me mustaqe, apo jo Stalini, edhe kjo duhet marë. Nuk mund të thuash që ti mund të bëjë një politikë shumësorë. Ajo që mund të diskutojmë ne është mas 28-ës, kur pati situash prishjen me Jugoslavinë, dhe mund të dhemi, edhe këtu mund të diskutojmë, që ka pasur shkarje në pikpamje të trathtisës, a i quenë trathtin dhe ajatë dheut, komtare, po themi nga pushteti e se i kohë, apo nuk ka pasur. Ka pasur shkarje të tila sot, mas në dhjetës, në kone demokracisë, apo nuk ka pasur. Kjo është biseda, pasaj ato tjerët, që vrau, që preu, ato i dim, ato janë pasaj, janë se bebe, janë pretekse, trathtin dhe jasaj, ndaj kësaj. Koshi trathar dhe ushtua shumë, asni nuk u rehabilitua, thoshin jo na falni, se nuk ishe. Kur të vim për luftën e klasave, bisedojmë, unë po them, jo luftën e klasave, unë po them që në momentet që ka pasur acarime, ka pas Shqipëria dhe në ato 20-50 vjetë me shtetet për rreth, ka pasur, por ti kishe një ushtri që ishte bërë dhe me një synim për të mbrojtur sa mund të mbroja i kufi, dhe kur kishte një provokacionet se kishte manovrat të dyshimta që bëheshin andeja po këndej, rështoj ushtria, rështoshin tanket, topat, e kutim. Do me thënë, pikërish, po këto janë funksionet. Vajhali, po të mos bëja sto funksionet shteti. Do të këtë dhe një plumba se që the përpare. Për s'ka që një thmonë këshu, e? Përpërndaj, po thëmë, ti themi ato gjërat që janë. Ti themi, hapet shumë ajo temë, hapet jeshtë zakonë. Po kjo është temë soqme, si janë ato tjera. Hapet shumë temë ajo, duke dalë aty. Këthejme njërë ati ku ishim. Gjykoj që në konflikte ka gjigande, si që është për shumë lufta e dytë botërore, ku janë jo vetëm shtete gjigande që përplasen, po janë dhe alianca gjigande, janë dhe ideologi pas taj totalisht kundër ta që përplasen. Gjykoj që klasat drejtuse të vëndeve të vogla, ose të vëndeve të veçanta që nuk janë ata që vendosin gjëne madhe, kanë një mision të jashtë zakonshëm,
të kalojnë vendin e tyre në anën tjetër të jo të fitusit, të kalojnë në anën tjetër të fortunës, të mbijetojnë një herë, sepse ke parasysh që kemi të bëjmë me dy burra me musaqe, se dajnë në Moskë, dajnë në Berlin ishme me musaqe, dhe me një tërvizur të gishtit zhduknin në kombe dhe shtete. Pra, nuk i, e di çfarë i kushton dhe atyre Shqipëria që me një klik, sot the me një klik të kompjuter, atë ishte me një tërvizur të gishtit. Stalini merte popullsitë të tëra, thoshte këtë, këtu, hiqeni, shqojni, andej, dhe zhdukeshin popullsitë të tëra, treteshin në përstepa. Të njëtë në gjëmbë dhe i kleri, kombe të tëra, me një të rëndlapsin zhdukeshin. Kështu që në këtë moment, klasa drejtuese e këti vëndi, nuk ishin këta që do qlironi Shqiprin, apo do pushtoni Shqiprin, apo do shkonin me këta, apo do shkonin me të. Klasa e tyre, klasa drejtuese kishte mision, që në fund të kësaj fortune, ky kom të mbjetonte. Vëndin e rreshtuan me fitusit, jo ata të cilët morën përsipër për ta kalonin nga ana tjetër. Ata që luftuan. Kanë pa diskutim rolin e tyre, edhe ata që bashkëpunuan me pushtusin. Sepse pra nuk po ta them kot faktin që me një tren të lapsit zhdukeshin kombe. Me një tren të lapsit u zhduk Polonia 40 milion, u zhduk nda një copte, një copandej, 6 milion i pushkatuan, sa i hodhën për gropa, 20.000 oficeri pushkatojnë njëri, 20.000 i zhduku tjetri, do nuk të numëron të njëri, kombe të këti niveli, jo më neve, që mund nga zhduk një fare. Fati, aftësia e tyre ishte që ta nxirin anën tjetër, në një farë mënyre, ku me Italinë, ku me Gjermaninë, ku një me këtë, ku një vla me partinë, një vla me ballin. Po ata e nxorën më tanë. Dhanë kontributin e tyre, dhanë kontributin, të gjithë kontributin e tyre që ky vend të dilte, të mbijeton dhe në anën tjetër. Unë këtë gjykim jap. Pra, në konflikte, kaq të mëdha, nuk jeti që ke një mision tjetër ti. Misioni jotë nuk është të mbrosh si Enver Hoxha, që thoshe unë i vetëm do mbroj ideologjinë në fund, nuk ishte ky misioni këti kombi, misioni kësaj klase drejtuese ishte që ky komb në fund të konfliktit të mbijeton dhe. Unë gjykoj që këta të gjithë me mënyrën e tyre dhe në kontributin e tyre. A mund t'i bëj një break të shkurë të rfare, një sekund. Do me thënë, kjo është shumë papnore, me thënë, kjo vështrim. Gjërat janë më të ndara. Jo papnore. I parë nga lartë, jo papnore. Nga lartë që konë... Nga lartë për shofë edhe unë. Problemi është që ty në fund të luftës dytë botërore, me gjithë kontributin që dhe, me luftën që u bë goxha luft, nuk është e vërtet... Jo, nuk e më hova luftën. Mitat Frashi ishte ai që ka thënë që i ka quar letër në konferencën e paqes, se kam thënë herë tjetër, dhe ka thënë janë vrarë 32.000 dëshmorë ka Shqipëria, jo 28.000. 32.000 dëshmorë, këta që thonë tani që janë vrarë 2.000, janë vrarë 1.000, tjere, tjere. Këto gjëra nuk, me këto nuk bëhet çaka, por dua të them që në konferencën e paqes të Parisit, ushtrua me forcë optimi Shqipërisë. Ushtrua nga Greqia, ushtrua nga Anglia, shtetet e bashkuara. Një minut. Dhe Enver Hoxha... Se do në handet gjithën. Një minut. Dhe është teatr i madhë. Jo, së është teatr e, se kjo është, po politika kjo është historia. Tani më lejo të mbaroj. Dhe Enver Hoxha kishë bregatitur një fjalim bombastik të fuqishëm shumë aty për të mbrojtur, dhe e mbëri fjalimin e ti. Fati ti keqe, që mas ti u qua Greku, dhe tha vetëm një gjëthë. Shiko, këj që thot që ne kemi luftuar, kemi gjitha tribut gjaku e kështu. Ka president sot, Omer Nishanin i cili ka gjenë në partin fashiste. Ka që mjaftoj? Ka që mjaftoj dhe u shkotë? Dhe fjalimi dhe u vun pik pytje të më dha për sëri dhe ne vazhduam të notoj mi disë kemi qenë me ata, kemi qenë me këta. Besa pasaj si kur të kish fituar këj kravë që ju thoni tani, që pas kanë dhënë dhe këta kontribut. Ne dhe këshu rezikuam të optimin, po them. Unë po them që të fiton të këj kravë, po a i kravë. Unë po them këtë, që në konflikte gjigande, si këj nuk jeti që vendosë, roli jotë, si kombi vogël, dhe si klasë drejtuese, si kombi vogël, është mbi... Që thua ti e shikoj të ilustruar mirë, zëmë në fatin, jo, vërtet, në fatin e klerit katolik, sidomos në Shkodër. Ata ndoqën një politikë që t'ishin sa më larkë politikës. Ne duhet dalim në anën tjetër. Natyrisht në përfajsuesit tyre si Anton Arapi bëri pjesë në regjencë. Por, ata në të rësi... Në të rësi... Në të rësi... Në të rësi... Ata ruajtën shqiptarizmën, ruajtën
pozicion në tyre. Ajo ishte një politikë që kishte në Vatikanë vetë në periudë. Ishte ajo që i diktonte feja. Dhe, se po jam shumë leksa. Do se zjeromi shumë, po në atë kohë vetë Vatikani luajti një politikë të tillë. Vetë politika e Vatikanit ishte e tillë. Qoftë me Mussolini, qoftë me nazistët. Dakor, nuk jeti që vendosë në histori, vendosë se me njëherë, që në 24-ën, e identifikuan kretë klerin katolik dhe kretë qargjët e Shkodrës, dhe kretë kulturën e madhe të asaj treve e identifikuan me patër Anton Arapin, ose një tjetër që dhe pasaj uran në një nuk okay. të meshme. Kjo është, në fakt kjo është i periudhë që ha debat pa fund, po me forcë duhet të ndërpresim këtu, të kalujem publicitet se do shikojmë pas videve 90, tradhtarët vazhdojnë. Publicitet. Faleminderit Gendi, faleminderit orkestra, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Premtuam që do të flasim për periudhën e 20 viteve demokraci nga 90-ta e këtej dhe do të shikojmë që tradhtarët vazhdojnë. Ndjekim materialin e përgatitur nga Albana Nexhipi.
Paranoja tradhtis në ndjeket dhe sot e kësaj dite. Fillimisht e ndikuar nga praktika komuniste, Partia Demokratike nxori grupet e saj armiqësore deri në mesin e viteve 90. Kështu që kjo parti ka një histori të pasur tradhtarësh, të cilët ashtu si Mojsi Golemi në Skënderbeu, prisi i fali kur po bëhej gati të vinte në pushtet në vitin 2005. Agjentët e huaj dhe sidomos agjentët e fqinjve tan kanë qenë gjithashtu ankthyer gjatë 20 viteve demokracisë. Fillimisht një sër funksionarësh të lartë të Partisë Socialiste u akuzuan në mënyrë permanente nga opozita e djathtë nga lideri i saj Sali Berisha, si agjent të grekëve. Natyrisht në majën e kësaj agjenture rinte lideri historik i të majtës Fatos Nano, i stigmatizuar edhe si Futasis Nano. Në këtë këndvështrim shikoi edhe shtrirje e interesave ekonomike të Greqisë në Shqipëri, apo ndikimi politik dhe përunësia shqiptare ndaj Athinës zyrtare. Madje pas martesës së tij të dytë, për të përforcuar dyshimet u akuzua edhe bashkëshortja e tij e re, Joana. Por edhe vetë Berisha nuk ka shpëtuar prej akuzave, ai është akuzuar dhe vazhdon të akuzohet sot e kësaj dite si agjenti serbëve. Në funksion të kësaj agjenture i përmendet e shoqja me prejardhje malazeze, kontrabanda e naftës, ndërkohë që Jugosllavia në luftë ishte vendosur në embargo. Protestat e zgjatura dhe thirrja drejtuar përfaqësuesve të Kosovës për të mos nënshkruar Rambuje në vitin 1998. Si një shërbim i drejtë për drejtë ndaj Miloševićit, ndërkohë që vendoseshin fatet e Kosovës, apo deri tek afera më e fundit me Damir Fazliçin. Kështu dy njerëzit kyç të historisë shqiptare të pas vitit 90 nuk kanë shpëtuar nga tradita e paraardhësve të tyre që nga Ismail Qemali, apo Ahmed Zogu, apo edhe më larg Skënderbeu, të gjithë të akuzuar se i shërbenin një force të huaj, më shumë se sa vendi të tyre. Tani, Zoti Xhuvi, po t'i besojmë gjitha këto, dëshpërohemi shumë se shikojmë që agjenturën e kemi në majdhe në qeverisë agjentura, në fakt. Nuk mund të insistoj dhe kë aspekt, mund përgjigjesha është problemi organeve të specializuar në agjenturat e uje. Por është e vështirë të bësh histori në aktualitet. Tu është, ka disa gjëra reale që shumë mirë në mënyrë të përmbledhur ishim paraqitur dhe në filmatin tuaj që kanë të bëjnë pikërisht me qëndrimin ndaj kësaj vlere të madhe që është shteti apo jo atë dhevu i klasës politike sot. Dhe ka pasur vërtet ato që u përmendën këtu në rastin e krizës Kosovë, disa qëndrime do të thënë që ishin kundër rrymës, kundër asaj që thash fillim. Tani gjithë rryma me Shtetet Bashkuara, me vendet e NATO-s, Bashkimit Evropian, me politika shqiptare këtu, politika në Kosovë, ishte vendosur në një drejtim të tillë, në një moment del një zë kundër, i cili bën krejtësisht thot atë që s'duhet thoshte, që këtu kemi të bëjmë me një tradhti të madhe, nëse në shkruhet Rambujea. Ndërkohë që amerikanët thoshin po në shkurat sot nesër ne do bombardojmë apo jo. Thoshte që UÇK-ja, kjo si thua, kjo shprehje e re e vullnetit të popullit Kosovës për të bërë një rezistencë ndryshe dhe që në fundit ndryshoi realisht edhe rrjedhën e historisë së Kosovës. Kjo na doli për dikë këtu në Tiranë, na doli agjenturë sërbe, apo jo UDB-s, apo një forcë marxiste-leniniste, se që rëndësi kishte nëse këta merrnin armët dhe luftonin, ishin fashist apo ishin marxist-leninist, luftonin për vendin e tyre, po gjithmonë ky politizimi për cilin unë kam përshtypjen që përdoret për të fshehur shpeshherë dhe pislëqe ky partitizëm ekstrem që shpeshherë, por ka dhe raste tjera, pasaj ka raste kur bëhen edhe lëshime të mëdha, bëhen marrëveshje me shtetet e huaja, apo jo, bëhet një marrëveshje po e nis nga Italia, me që është një vend me cilin kemi marrëdhënie për cilën do thosha s'ka njolla, apo jo, del një nevojë urgjente në Itali për të djegur plerat e Napolit dhe menjëherë del një qeveritar, me njerë këtu në Tiranë, qohet në këmbë, thot angrëm në Kashar të ngrëm një incinerator, do më thënë një impiant për djegjen e plerave të botës, për të qelbur dynjan më shumë, se, ose del dikush thot që të transportojmë, të transferojmë teknologjinë e qimentos të unë Shqipëri, se aty të ne nuk
nuk na i lejon standardet, këta ashtu. Shqipëria ka uri për çimento. Edhe ngrihen 5 gigant çimento dhe provoni të shkoni në Kruj, është një udhëtim nëpërmjet në ferr, domethënë, nëpërmjet plurit, domethënë me zënë ato me betoniera dhe me makinat e çimentos, është një tmerr, një llaktar. Ose ka marrëveshje tjera siç ja jo për shembull e fundit, marrëveshja për ndarjen e ureve territoriale me Greqin. Një marrëveshje turshme, e cila përfundoi ashtu siç ishte, por që u mbrojt me pafës, u mbrojt nga personat veçantë, dhe me pushtet dhe me pushtet të madh. Dhe e bukura është që tani këto pislëqet e vogla dhe të mëdha mshihen me një me një pretekst që bind gjithkënd, është një detyrim evropian. E kemi detyrim nga Bashkimi Evropian. Dhe kur gjykata kushtetuese hodhi marrëveshjen 9-0, si asnjë në asnjë rast tjetër, sepse ishte skandaloze vërtet, ne zgjuam që të protestonte Europa, bile nuk protestoi as vendi që qe interesuar, as Greqia, e cila e dinte shumë mirë që ai ke një marrëveshje, ke një nder që i bëjë, si thua, në mënyrë edhe të papritur, që nuk e priste. Apo marrëveshje tjera, jo hap shkolla aty, të gjitha me konotacione, me simbolika, nuk është puna se u hap një shkollë në Himar apo në Korç, se shkolla janë hapur e do hapen greke, italiane, e kudo, por ajo ka një simbolika dhe një histori, ndaj hapjes një shkolle greke në Korç dhe në Himar, ka rezistuar gjitha qeverit, sepse ka pasur një ngarkes. Dhe u bë me, si gjë me thjeshtë, edhe kjo si një detyrim nga Bashkimi Evropian. Tani po duan të nashesin edhe një regjistrim popullsie. Apo jo? Ku gjithse cili të shpreh kompsin ashtu si që ndjen. Gjë është për të qeshur, do më thënë, sepse kompsia është diçka që nuk zgjidhet. Është me ligjë ndërkombëtar. Kompsia është një çështje e nuk është çështje së drejtës për të zgjedhur, është një çështje fakti të të qenë. Në qoftë se unë jam shqiptar, është fakti i mira i keq që unë kam gjelluar shqiptar, po nuk mund të androsh. Tani, kjo qeveria jonë në thotë dhe po insiston që ne do bëjmë një regjistrim popullësie ku se cili të shprej, ashtu si që mund të shprej edhe bindjet e ti fetare, të shprej edhe ku i komësie për ketë. Ma dje shkon dhe i ministri jonë, apo jo në Serbi, thotë, po si mërë thotë, i thotë, ai kini kujdes atë minoritetin, do se, po mërë thotë, do ashtu, do ta kemi kujdes edhe do ta reguloj mirë me këtë regjistrimin që do bëjmë tani, kur te ne nuk ka minoritet sërb, se po të kishte minoritet sërb, minoriteti sërb do ishte njofur që në konferencën e paqes 1921-shin, kur u njof minoriteti malazez, ashtu si që është realisht. Në zonën e Vrakës, që mërë për është i papërcaktuar. Kosh malazez më është njohur në konferencën e paqes dhe kanë njohur që konsulit që kanë qenë në Shkodër që 1860 me konsul franceze, me konsul italianet, e kanë njohur minoritet dhe bëjnë dhe historinë që ka ardhur nga malet e Kuqit dhe Kuqi pasaj më pyet mua se çka ka qenë Kuqi para se ta. Edhe Kuqi, po ne se sot është malazez, nuk s'ka rëndësi. Është shumë e vështirë, domethënë, të përcaktohet falja, dhënia e interesave të vendit se sa në kohët e kaluara, për arsye se mbulohet me shumë propagandë, me shumë demagogji. Atëherë zogu e falte hapur Shënaumi. Sa ishte Shënaumi? 1 hektar? Shënaumi nuk ishte një manastir, ishte një pikë e shenjtë në historinë, sidomos për fetarët, për ortodoksit shqiptar, ka qenë historikisht një vend pelegrinazhi që është konsideruar gjithmonë pjesë. Pikërisht, këtë desha të thotë, nuk desha të hyja në historinë e Shënaumit, por që ishte një akt i caktuar dhe i hapur, apo jo. Kurse këtu vendosin ligjin për të dhënë Shqipërinë 1 euro. Askush nuk e di që është. Unë kam parë marrëveshje të fsheta në vitin 2007, në prill, i jepen aksh firme italiane në gjirin e Vlorës, i jepen 18 hektarë për 1 euro, plus një sipërfaqe 60 hektarë, që nuk duhet të ndërtojt asgjë tjetër. Do me thënë, krahasoj me 1 hektarë në Shënaumin. Ose i jep gjithë gadishun në Karaburunit, që të ngrej mullin të erës, një X firmë siciliane, dhe kjo qëtë kretë normalit, qëtë e lishme, sepse është në kuadrin në Shqipëria
Tani kjo është tradhti apo s'është tradhti? Po, është falje, shitje, është tradhti, quhet duhet të vënë emrin. Është Shkodra me rrethinat e saj. Jo, më jep flasim për tradhti. Ai vend i bekuar me gjithë ato ujëra, me gjithë ato gjelbërim, me gjithë ato mundësi të jashtëzakonshme për peshkimin e për bujqësinë e për të tëra, kupton? Jepet për 1 euro për industri bërthamore. Për centrale të cilat Italia nuk i pranon. Çfarë është kjo? S'është falje, s'është shitje, quhet tradhti, ç'rëndsi ka fjala pasaj. Është kundër interesave të vendit. Pra kjo është mënyra e sotme, moderne, e faljes së Shqipërisë. Asaj që e Esat Pasha e bëdhe kështu, kupton, me monedha. Urban? Me të holla. E, me të holla. Kurse zogu me të një. Moneda nuk vëngon dhe ke këto, unë gjykoj që... Shqipëria 1 euro është në letër, po tringëllimat janë me mira euro që nuk duken. Pa dashur të shtoj të tjerë shëmbuj në këtë histori që ka shumë, do të është një që ne e përjetuam, jo më larkë se pare të sa ditësh, të famë shpen firmosit marveshjes për varezat greke, që është tjetër gjë... Me mos të zënë gjumin atëm, për nuk duha të reshtoj të tjera turpet loj, të këtyre 20 vjetëve, po do doja të bëja vetëm dy provokime. Sepse edhe vetë në kokë, sa më shumë që fut bagaj historie, aqë më shumë gjërat në vënd të sistemojnë, bëndë dhe më kaos. Për shumë, Plumbi thot faktin e, është më shumë leta marrin si provokime, Plumbi thot faktin e manastirë Shënaumit. Është një nga njollat e turpit të Ahmet Zogut. Manastiri sot është atje. Po sikur ta këshim patur neve, qa të kështë ndodhën 67-ën? Rëziki këshim vënd dinamitin. Do ishte për rafsh. Mase do ishim më të mirë dhe ne me atë manastirë. Më kupton, duat të temë që, di se sa probleme është e gjitha, naturisht historia nuk bëhet me sikure. Ky ishte provokimi pa. Këto nuk e thash për të mbëjtur Zogun, e? Po për tënë se sa problematike është historia dhe se ti nuk e di qëfar do sili e nesër mja. Dhe provokimi i dytë, shera e parë që po e themë, shumë publikisht, unë jam pro regjistrimit popullësis edhe me deklarimin e komësis. Êshtë skandalos dhe deklarosh komësi, në komësi është një lindur. Feja është një gjë e fituar. Feja është qështje bindjeje, është qështje truri, kombi është qështje zemre, ti lindë shqiptarë. Mund të bësh pas taj kur rritesh i krishter apo musliman, por ama ti lindë, nuk mund të ndrosh. Mirë atë, është një skandal i vërtet, kjo histori, po unë jam pra. Sa? Sepse pasi shqiptarët kanë 100 vjetë që ju vëngishtin tjerëve, trathar, është hera e parë që do vënë vetën provë se sa do jeni gjendje të jam bajnë vëndit tyre dhe thonë... Se sa janë Esat Pasha? Dhe të thonë, unë jam Shqiptar. Apo Esat Pasha ishte Shqiptar i vërtet? Do vjenë për herë të parë në provën të thonë, unë jam Shqiptar. Para interesit, për një pension, për një interes, për një viz, për një drejt për një shejtan shumë të vogël, se sa ato për cilat e shiste vetën gjithë ta burat që rështuam neve, për herë të parë Shqiptar do vjenë para provës të thonë, unë jam Shqiptar, unë i pari... Këtu flenë kjo, sa njerëz i një randë ka, se mos do vjenë në sedër. Se kam darë mëndjen që me qëfar do interesi unë ati do shkojnë, unë jam Shqiptar. Êshtë herë e parë që Shqiptar do të aprovojnë vetën, se sa janë gjendje të mbajnë vetën. Me Shqiptarët unë e kam e qeverin tani. Letë themi njerë që tani qeveria është traftare njerë, që bën një registrim tjerë. Po më hojkë të... Unë e atë të thashtë të parën. Leja të përdoqita. Po, atë më thashtë të parën. Êshtë një skandal i vërtet dhe unë të do të thëmë dhe në fund. Por ama do të thëmë, vëllezër dashë shqiptarë, provoni vetën, se sa pasi keni shartë të botër që jeni traftare, jeni këshu, jeni shqitru, me kaj sa thotë profesori... Ama ata që do mbete që do thonë duke qënë traftari ka ikur legitimiteti. Tani, po të pranojmë këti që thua ti, vje legitimiteti nga mbrapa, sepse janë gjithë traftarë në këtë vënd. Jo, provon se cili provon vetë. Për ta provuar. Këshu që ajta ndajmë këti histori. Bëm një histori të madhe traftirë sonde. Një fjalit fundit për ta mbyllur. Ta mbyllur në fundit një zonjë këtu. Është e vështirë të flasësh për ditët që ne jetojmë. Shqazakonisht e vështirë. Nëse themi që jemi historian, ose flasim për historin, historia do ko, do gjykim të ftot. Sot unë mund të kemë një mlef, një mërzi, një pëlqim, një mosa miratim të asaj që ka bëhet, edhe e shprej mendimin, më në fund kemi ditën e lirë që të nxjerrim atë që ka kemi, dhe këtu duhet të pranojmë, është nga fitoret më të mëdhaja. Ne sot jemi 4 vetë, kemi 4 mëndje të ndryshme, nuk kemi nxjerrë, nuk do vrasim njëri tjetrin, dhe nuk vëmë gishtin kush është tradhtari midis nesh.
ne të katërt jemi katër individ me katër mendime të ndryshme dhe këta që na dëgjojnë do kenë mendime të tyre. Kjo është një fitore e madhe që ne nuk e patëm kur. E kemi arritur. Të flasim për këto vitet e fundit është e lehtë dhe unë mund të jem bashkë me bashkëfolësit, kolegët e mi të them që ka patur trathari, tili, ky bëri kështu, ky bëri ashtu, duhet të kalojnë dhe ca vite që të... Ato që janë problemet e mprejta atë kohës, nuk bëjmë asë gjithë keqe, nëse e themi mendimin tonë, është shumë e drejtë, nëse Adriani mendon që kjo nuk është mirë, apo Pëllumbi thotë kjo duhet bërë kështu, ky tjetri shton diçka tjetër, nuk bëjmë asgjë të keqe. Por që të themi sot, juve... Se cilët janë tradhtarët? Sot është shumë e vështirë, ne jetojmë, jemi të gjithë gjallë, ka shumë mundësi që në momentin që them fjallën e madhe, Albani është tradhtari më i madh i këtij vendi, Albani ndoshta të nesër e bën gjën më të bukur dhe më të mirë për këtë vend edhe për neve. Kështu që dalim pak sa jashtë loje. Historia tradhtarëve duhet të mbarojë, nuk është e bukur, libra ton duhet jenë të mbushur me histori të cila do të na japi spjegimin dhe ne vetë të arrim në përfundimin. Jo ta marë, më thënë, fëmija im, apo niprit e mi, çka them unë se njëri apo tjetri tradhtoi bëri kështu. Duhet ta marrin të vërtetën si çka ndodhur dhe të arrin dhe ata vetë në një gjykim për një veprim që është bërë vitën përpara. Ne ditët që jetojmë, unë sinqerisht e kam shumë të vështirë dhe nuk më vjen mirë, për këdo që thohet fjala e fundit, është shumë e rëndë ti thua. Ndërsa për këtë që thot, është provokim shumë i bukur, edhe unë isha me Pëllumbin në mbledhje, e diskutuam këtë bashkë me kolegët e instatit, gjykojmë që ndoshta nuk do, edhe nga akademia pati mendime, por nuk është dhe e keqe. Sinqerisht, unë ndje e mirë, kur sot udhtonë për Shqipëri dhe në shtëpiat e reja, ka një flamuj, flamujt e vendeve ku familjet kishin fëmijët e tyre emigrant. Nuk shikon më flamur gjerman, amerikan, italian, flamuri shqiptar sa vjen e është më i pranishëm. Që lane mund ta humbi bastin. Jo, jo, nuk e humb. Do të një fjalë, mos vetë fjala tradhtar në shumë pjesë të saj është e kapërcyer. Domethënë, nuk është një fjalë që sot është shumë thema e saktë thuhet që filani i shërbeu interesave të Shqipërisë apo i dëmtoi interesat e Shqipërisë. Okej, ju falenderoj të gjithëve për këtë bisedë që zhvilluam sonte në studio dhe juve që na ndoqët. Mirupafshim.